Sonil, përshëndetje nga Tirana, me sa duket ka nisur tashmë procesi i hapjes e negociatave me Shqipërinë dhe Republikën e Maqedonisë Veriut. Si është atmosfera atje, presim konferencën, nisjen e konferencës në orën 11, apo ja? Mirëmëngjes Ilir, ne jemi zhvendosur këtu në godinën e Këshillit Evropian ku pritet që në orën 11 kryeministri Rama, ministri i jashtëm Olta Gjaçka dhe krye negociatori Zef Mazi të zhvillojnë konferencën ose takimin politik për hapjen e negociatave në mënyrë zyrtare. Më pas do të zhvillojnë takime teknike ku zëvendës ministrat, të cilat kanë rol të caktuar sipas kapitujve, do të bëjnë ata konferencën ndërqeveritare teknike, siç quhet ndryshe, që do të mbahet pak më vonë se konferenca politike. Më herët, kryeministri takoi presidentin e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen, e cila ishte më shumë entuziaste duke thënë se kjo ishte një ditë historike, pasi vendet ja kanë arritur që edhe pas zhgënjimeve të njëpasnjëshme në 3 vjeçarin e fundit të ruajnë besimin te Bashkimi Evropian të bëjnë reformat e tyre për të arritur këtë sukses të cilin e quajti ajo dhe të jenë sot këtu. Natyrisht më vështirë ishte për Maqedoninë e Veriut, e cili shteti i cili ndryshoi emrin gjatë periudhës, kishte i përplasje me Bullgarinë kohëve të fundit, të cilën arriti ta zgjidhte sipas një modeli sipas i propozimit të presidentes franceze të Bashkimit Evropian dhe sot ata do të mbajnë konferencën ndërqeveritare. Ditën e sotme po ashtu do të ketë një takim të krye negociatorit Zef Mazi me homologët e tij këtu në Komisionin Evropian dhe më pas do të përmbyllet dita me pritjen në orën 18 për këtë ditë ku hapen negociatat me Shqipërinë. Hapja e negociatave do të thotë proces teknik screening ku do të nisi kontrolli plot i të gjithë administratës shtetërore dhe të gjithë legjislacionit shqiptar në mënyrë që të parafrohet me legjislacionin e Bashkimit Evropian të vendeve anëtare të Bashkimit Evropian. Komisioni Evropian do të nisë ekipet që do të bashkangjiten administratës shtetërore në Shqipëri, ku do të kontrollojnë ligjet dhe zbatimin e tyre nëpërmjet misionit të Bashkimit Evropian në Shqipëri dhe pastaj do të bëjnë verifikime se në stad gjenden këto zbatimi këtyre ligjeve dhe formulimi i tyre për të afruar sa më shumë me legjislacionin e Bashkimit Evropian. Me parafrimin e këtyre ligjeve dhe me zbatimin e tyre, do të hapen dhe do të mbyllen kapitujt ose me sukses ose me dështim pasi si pas propozimeve të fundit franceze të para 2 viteve, kapitujt do të grupohen në grupime të ndryshme dhe në bazë të ecurisë së vendeve ato mund të përshpejtohen ose procesi mund të ngadalsohet ose të mbetet dhe në vend nëse nuk ka përparime të dukshme. Kapitujt, grupimet e kapitujve janë 6, kapitujt e parë me cilët do të nisë procesi negociatave janë kapitujt e të drejtave themelore të njeriut, janë kapitujt ku përfshihet reforma ndrejtësi, lufta kundër korrupsionit, demokratizimi i sistemit dhe liria e medias dhe të gjitha të drejtat themelore të njeriut. Më pas vijojnë me kapitujt ekonomik, tregtar, ku përfshihen tregtia e mallrave, përfshihen bujqësia, peshkimit gjitha. Këto janë 35 kapitull gjithsej që do të negociohen, do të hapen dhe do të mbyllen, por hapja do të nisë me kapitujt e të drejtave themelore të njeriut dhe do të mbyllet po me këto kapitull, pasi janë kapitull që do të shoqërojnë vendin tonë nga fillimi deri në fund të procesit. Ilir.